Ministre e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvala, tha se pa Shtetet e Bashkuara dhe NATO-n, Bashkimi Evropian është një tigër prej letre në aspektin e sigurisë, duke nxitur reagimet e të dërguarve amerikan dhe europian. Gjatë një fjalimi në kuadër të forumit të Dubrovnikut, ministra Gërvala tha se çështja thelbësore për sigurinë në Ballkanin Perëndimor është nëse BE-ja mund të garantojë siguri dhe paqen në Europë. Përgjatë fjalimit të saj, ajo shtoi se Europa nuk ka asnjë histori suksesi në përpjekjet për të parandaluar luftrat. I dërguari amerikan Gabriel Escobar tha se ndryshe nga ministra Gërvala, ai mendon se gjithçka pozitive që ka ndodhur në Ballkan ka qenë kombinimi bashkëpunimit të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Analisti Sadri Ramabaja ka dalë në mbrojtje fjalëve të ministrës së jashtme të Kosovës Donika Gërvala, e cila përdori shprehjen tigri prej letre për të përshkruar pazotësinë e Bashkimit Evropian. Sipas Ramabajës, BE-ja përveç që është një tigër prej letre, synimi i vërtet i saj është zhbërja e Kosovës. Por nëse mbështetja amerikane për Beogradin ka të bëjë me interesat eksplicite amerikane të ndërlidhura me luftën në Ukrainë, mbështetja BE-s është në funksion të revizionimit të historisë së fund shekullit të kaluar dhe përpjekjeve për ta zhbërë Republikën e Kosovës si entitet politik, deklaroi Ramabaja. Ai shkruan se mbështetja BE-s dhe para se gjithash mbështetja amerikane për Beogradin ka të bëjë më shumë me interesat gjeopolitik sesa me të drejtën dhe etikën në politikë. Tolerimin ndaj Serbisë flet për disponimin e një lagje të mirë të shteteve të BE-s që janë kundër Republikës së Kosovës dhe krejt në përputhje me Serbinë. Sipas Ramabajës, si BE-ja dhe SBA-ja ndajnë përgjegjësinë dhe fajin historik për lejimin e rrjedhës së ngjarjeve në këtë drejtim, pasi po vazhdojnë të injorojnë në mënyrë të pandërgjeshme interesat e paralajmërimit të Prishtinës. Ngjashëm si në rastin e Ukrainës edhe në Kosovë, Washingtoni duhet të marrë drejtim për të imponuar paqen në rajon. Natyrisht për të pretenduar që ta shpërblej Serbin me veriu në Kosovës, apo me ankesimin e mundshëm të Republikës Serbska e koncesioneve të tjera shtesë të Malit të Zi, ka shkruar në reagimin e tij profesor Ramabaja. Analisti politik Agon Maliqi ka reaguar për shprehjen që krye diplomatia kosovare Donika Gërvala ka përdorur ndaj Bashkimit Evropian, duke e quajtur BE-n një tigër prej letre që s'mund të ofrojë siguri pa SBA-n. Maliqi thot se BE-ja mund të jetë një tigër prej letre, por pyet se ku ka ironi më të madhe që një kritik të tillë ta drejtojë një qeveri macesh dhe maçokësh që sillen si tigra në kurisë NATO-s. Maliqi tha se një vetbesim i tillë është vetbesim i budallait dhe sipas tij tregon mungesën e plot të vetdijes për imazhin e vet të rënuar karshi perëndimit. Albin Kurti e ka kthyer këtë qeveri në parodisë bavitse për vëzhguesit mesatar të huaj dhe në krinjë dhe tortur të pafund për këdo me dy fije mend brenda vendit, ka shkruar Maliqi. Udhëhecit e NATO-s pritet të konfirmojnë në samitin në Vilnius se situata në Kosovë është serioze dhe se misioni i NATO-s KFOR është atje për të garantuar sigurinë të gjithë qytetarëve, përfshirë të pakicës serbe në veri, thot Milan Nic nga Këshilli Gjerman për marrëdhëniet me jashtë. Duke folur në një intervistë për Radio Europa e Lirë, Nic tha se telashet do të ishin më të mëdha nëse NATO nuk do të ishte në Kosovë. Mendoj se Kosova është më afër një konflikti të hapur sesa Bosnia dhe se një nivel ndryshe i konfliktit, sepse kemi sulme fizike ose konfortime në veri, keni struktura paralele, kemi shpërthime ku një incident i vogël mund të çojë në diçka më të madhe, theksoi eksperti. Duke u ndalur te Serbia, Nic u shpreh se presidenti i saj Aleksandar Vučić mund ta luajë edhe për kohë të gjatë lojën, edhe Perëndimi edhe Rusia. Serbia po luan me kartën e vendit neutral. Ajo fshe faktin se ka bashkëpunim mjaft intensiv me NATO në interes të përbashkët. Presidenti serb ka zotruar këtë lojë duke u sjellë si neutral, por në të njëjtën kohë duke forcuar marrëdhëniet me SBA-n dhe duke qenë mjaft i cënueshëm ndaj ndikimit rus. Mendoj se Vučić mund të luajë shumë gjatë këtë lojë, sepse nuk varet vetëm prej tij, por prej situatës globale. Hapësira e manovrës strategjike të Vučić është rritur dhe kjo është ajo që kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka nënvlerësuar, deklaroi Milan Nic. Analisti amerikan Ivan Astrander tregon se janë zbuluar rreth 15.000 llogari të rreme serbe në Twitter, të lidhura me partinë Aleksandar Vučić. Sipas saj, këto llogari të rreme kanë lidhje me qeverinë e Serbisë dhe se promovojnë narrativa proruse. Zbulohet lista me gati 15.000 llogari të rreme serbe në Twitter. Pjesa më interesante është se lista përmban edhe emrat e vërtetë dhe informacione për çdo llogari të rrem, shkruan Astrander, teksa dhe thekson. Se këto llogari janë të lidhura me partinë së Vučićit, ato janë lehtësisht të zbulueshme dhe shërbejnë për qëllime të brendshme.
Ajo gjithashtu kërkon që të mos nënversohet bashkëpunimi serb dhe rus në luftë informative. Asnjëherë mos e nënversoni bashkëpunimin serb dhe rus në luftë informative. Lufta konvencionale e Serbisë mund të jetë dobët, por departamenti i saj për operacione psikologjike ka një histori të gjatë për të qenë efektive dhe Rusia e di këtë, përfundon Strander. 15.000 llogaritë rre me serbë në Twitter të lidhura me partinë e Vučićit që promovojnë narrativa proruse. Petar Petković, drejtori të ashtuquajturës zyrë për Kosovo në qeverinë e Serbisë, ka reaguar ndaj Xhelal Zveçlës, ministri i punëve të brendshme në Kosovë, i cili të dielën ka deklaruar se nuk është kundër popullit serb, por kundër planeve shoviniste të Serbisë. Pas kësaj deklarate, Petković u tregua i ashpër duke i quajtur Zveçlën ekstremist. Ai ka eskaluar e mëtej duke i quajtur policinë e Kosovës në veri grup terrorist që sipas tij terrorizon serbët. Qëllimi vetëm i përpjekjeve obsesive të Zveçlës për të kriminalizuar serbët nga veriu i Kosovës është të justifikoj praninë e paligjshme të njësive të tij parapolicore në veri të Kosovës, ku ata terrorizojnë popullin serb ditë dhe natë. Deklaroi Petković, dhe duke folur për krimin, do të ishte më mirë që Zveçla tha ai të largohej nga vetja dhe nga akt akuzat që janë ngritur ndaj tij me vite, ka deklaruar Petković. Gazeta zviceriane Zeitung ka shkruar se Milorad Dodik kërcënon sërish separatizëm, por kësaj radhe planet e tij duhet të merren seriozisht, sepse Beogradi kërkon një lloj kompensimi për humbjen e Kosovës. Konflikti ndërmjet Serbisë dhe Kosovës po hyn në fazën e tij përfundimtare, shkruajnë mediat zviceriane, dhe kriza në Bosnjë-Hercegovinë do t'i përshtatet edhe presidentit serb Aleksandar Vučić, pasi ai mund të parashitet edhe një herë si garantues i stabilitetit dhe ndoshta të shtyjë në kohë sërish njohjen e Kosovës. Autori i shkrimit më pas shpjegon se kjo ide konkretisht shpërbërja e Bosnjë-Hercegovinës është jashtëzakonisht e rrezikshme. Zbatimi i kësaj ideje do të çonte ndoshta në luftë, megjithatë është e qartë se eksperimentet dhe mendimet të tilla po gëzojnë edhe një herë një far parimit të diplomatëve në perëndim. Në fund të komentit, analisti i medias zviceriane thotë se nuk është Bosnjë-Hercegovina në krizë për Dodiku. Ai duhet të sankcionohet personalisht. Një ndalim udhëtimi në BE dhe një hetim mbi situatën e tij financiare do të ishte një fillim i arsyeshëm. Edhe Vučić që duhet të bëhet e qartë, humbja e Kosovës nuk mund të kompensohet nga Bosnjë-Hercegovina. Kryeministri shqiptar Edi Rama qëndroi javën që shkoi në Prishtinë në kuadër të një vizite për përgatitjet e samitit të radhës të procesit Berlinit, që pritet të mbahet në muajin tetor në Tiranë. Ai takoi presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryetarin e parlamentit Kosovës Glau Konjufca, por nuk takoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Kurti refuzoi pasi tha se nuk e sheh të arsyeshëm një takim të tillë pa mbajtjen e mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, e cila u anulua një ditë përpara se të niste punimet në muajin qershor nga kryeministri Rama. Profesor Even Bytyçi, teksa komentoi vizitën e Ramës, u shpreh se kryeministri i Kosovës me refuzimin e takimit i dha Ramës mesazhin se nuk je në anën e Kosovës, por je në anën e Serbisë. Ti Edi Rama gjithnjë ke bër avokatin e Serbisë dhe të Aleksandar Vučić në samitet ndërkombëtare dhe asnjëherë avokatin e Kosovës, se edhe kur ke avokatuar për Kosovën je përqendruar vetëm te një person, te Hashim Thaçi, të cilin ke dashur ta mbrosh për shkak se keni bashkëri një linjë qëndrimi pro-Serbis, theksoi Bytyçi. Ai vlerësoi se Albin Kurti nuk e kishte të nevojshme të takoj me Ramën, pasi më parë ishte takuar me Vučićin. Kjo pasi sipas ti, po të takosh Ramën ke takuar Vučić. Po takove Edi Ramën ke takuar gjithashtu Aleksandar Vučić, u shpreh Bytyçi, sipas të cilit Edi Rama gjatë gjithë turit ballkanik në Shkup, Prishtinë, Sarajevë dhe Podgoricë sulmoi vazhdimisht Albin Kurtin, por në asnjë rast nuk përmendi dhe aq më pak të qortonte apo kritikonte Aleksandar Vučić. Në vazhdim profesor Bytyçi tha edhe disa fjalë për takimet e Ramës me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeparlamentarin Glau Konjufca, takime të cilat i cilsoi formale dhe simbolike pa ndonjë efekt shumë të madh. Në fund profesor Bytyçi shtoi se ky refuzim i Kurtit ndaj Ramës do të shënohet në histori pasi është një rast i rrallë. Ai tha se kjo është një goditje e rëndë për kryeministrin e Shqipërisë, prandaj dhe Rama është i nervozuar. Edi Rama është i gatshëm të heqë njërën veshk, të presë gjysmën e mëlçisë, të vendosë zemrën në disa bajpase, e nuk është i gatshëm të pranojë dështimin në histori. Kjo që ndodhi në Prishtinë me Edi Ramën është një nga goditjet më të rënda për të. Prandaj dhe ai është shumë i nervozuar, shumë aktiv dhe akmarës. Kjo do ta bëjë Edi Ramën dhe më të dështuar, deklaroi profesor Enver Bytyçi.